Shkojmë e vrap të Genta e cila bëhet gati tani për lidhjen ton të drejt për drejt. Sigurisht e thash edhe pak më parë zoti kujtim Arsini do të jetë me të. Ja ku janë buz liçenit, oh ho ho, ishala nuk ju fillon shiu. Shpresojmë shumë. Gjithsesi hapni çadrat, mirë mëngjes edhe. Mirë mëngjes Genta. Përshëndesim kështu dhe gjithë shikuesit tanë cilët po na ndjekin në këtë mëngjes. Paka shumë e shi, se për fatë mirë tani nuk po bie, si që para pride ju temës do të flasim për vaksinimin kundër brucelozës të 2.5 milion... Të aktive tim ta. Mirë, do t'jemi me zotin kujtim, apo jo? Po, po, me zotin kujtim Arsini, për t'an folur pak më me detaje rrëth kësaj nisë me projektit Paza, i cili është ndërmarë nga Ministria e Bujqësisë dhe nga tjerë faktor të përfshirë. Delegacioni Europian, pra është financu nga Bashkimi Europian, është një projekti Bashkimit Europian që ka ndihmuar dhe ka asistuar shërbimin veterinar shqiptar në përmbushjen dhe kontrollin e smundjeve infektive. Ishte absolutisht e nevojshme të bëhej kjo fushatë vaksinimi kundër brucelozës, ishin në rrezik? Absolutisht po, sepse bruceloza është një smundje zoonotike, pra që prek kafshët dhe mëtej mund dhe infekton mëtej njerëzit. Ne kemi pas goxha probleme, nëse krahasojmë po themi vitet 2005-2006, kemi pas rreth 1200 raste njerëz dhe mbi 5000 raste në kafsh të smura, që do të thotë ka qenë një problem goxha i madh për shërbimin veterinar, por edhe për konsumatorin, edhe për fermerët dhe për publikun e gjerë. Sa persona ishin të përfshirë në këtë fushatë kundër brucelozës? Flasim për veterinar dhe staf plotësues. Atëherë kemi pas rreth 600 veterinarë privat, cilët kanë marrë pjesë drejt për drejtë në terren duke vaksinu kafshët. Gjatë një periudhe 2-vjeçare janë vaksinu të gjitha kafshët, pra kemi 2.5 milion në 2012 dhe 2.5 milion të tjera të vaksinuara gjatë 2013. Ky ka qenë një projekt i Bashkimit Evropian, i iniciuar nga ta. Kemi ndjekur dhe fjalën e ambasadorit Sekuj, i cili ka folur me le të themi me terma të mira për sa i përket vaksinimit kundër brucelozës, sepse jemi të gjithë të mbrojtur në këtë aspekt. Si ka qenë ky bashkëpunim disa vjeçar? Bashkëpunimi me projektin ka qenë mjaft i mirë, mjaft i suksesshëm. Kemi pas arritje shumë të mëdha në uljen e numrit të smurëve nga bruceloza, sidomos njerëz, pra aty ku ne prandaj vaksinim kafshët që të mbrojmë njerëzit duke ul numrin e tyre në rreth 3-4 atë infeksionit që tash më parë është ulur tashmë. Pra kemi shumë pak raste krahasimisht me ç'kemi pasur. Pra ky është arritja më e madhe e këtij projekti. Megjithatë, gjatë bashkëpunimit ne kemi kry matrikullimin e kafshëve, pra çdo kafshë identifikohet tashmë me një numër unik të saj, pra ne dimë se është një database i ndërtuar elektronik që ne kemi informacionin në dorë për të marrë vendime të drejta rreth shëndetit të kafshëve. Ka patur persona të prekur sigurisht, duke qenë se kafshët më përpara para disa vitesh nuk kanë patur këtë lloj kontrolli të rreth për sa i përket brucelozës. Është ulur numri? Numri është ulur, ju thash që kemi rreth 1/4 e rasteve që kemi pas. Pra kemi çerekun e problemit që ne kemi pasur gjatë viteve 2005-2006. Pra kemi një sukses për 75% nëse flasim në përqindje të uljes së smundjes. Pra është një arritje goxha e madhe, sidomos për sa i përket shëndetit publik veterinar. Mbase nuk mund të flasim në terma të duhura mjekësore, por në terma të përgjithshme, sa e rrezikshme është bruceloza për njeriu? Bruceloza për njeriu është mjaft e rrezikshme, ajo merret kryesisht nga kontakti drejt për drejt me kafshën, por merret edhe si pasojë konsumit të nën produkteve, siç janë, po themi, qumësht, kosi, djathi pastazhonum, pra mund të merret edhe përmes ushqimit, pra është një problem sa i drejt për drejt, ashtu dhe janë asjellë përmes ushqimeve që ne hamë, që nëse kafshët nuk janë të vaksinuara, atëherë produktet nuk janë të sigurta, që do të thotë mëtej smundja kalon tek njerëzit dhe është mjaft problematike pasi jep temperaturë të lartë, jep shtrim në spital, mund të japë probleme kronike me kyçet. Mund ka një mortalitet mjaft ulët që llogaritet në 1% të rasteve, pra nuk është në një smundje vdekjeprurse, po hyn më shumë të smundjet me dekurs kronik që lë dhe pasoja invaliditeti tek njerëzit, pra ka një kosto të madhe për shoqërinë, një person i cili nuk është më në gjendje për punë, i kushton si ekonomikisht edhe në aspektin social të shoqërisë. A mund të themi sot për një sistem të kontrolluar dhe të mbikëqyrur mirë, duke qenë se fushata e vaksinimit kundër brucelozës përfundoi si pjesë e projektit Paza, kemi pra kontrollin mbi baktitë dhe sëmundjen e kemi larg?
Betejat ne kemi fitu, me gjitha të lufta vazhdon. Që do të thot, ne kemi bërë dy fushata masive, por ndërkohë do të vazhdojnë vaksinime të më teshme gjatë viteve në vazhdim përmes buxhetit shtetit tashmë, sepse strukturat janë ngrit përmes ndihmës projektit, njerëzit janë trajnu, të gjithë veterinerët kanë marrë trajnime në mënyrën se si bëhet vaksina, si raportohen rastet, si menaxhohet situata, pra ne kemi të gjitha kapacitetet teknike për ta përballu më tej fushatën vetë, por do të me strukturat tona. Pra, kjo ishte themi dhe një arritje më teshme e projektit që ndihmoi shërbimin veterinar që të ngrihen këmbët dhe të përballej me problemet që ne kemi. Duke patur parasysh dhe fjalën e ministrit Panariti që ka qenë në fakt një sukses për sa i përket kësaj fushate, marr parasysh dhe uljen e numrit të prekurve të konsumatorëve, flasim sigurisht për një siguri më shumë në ushqime, në produktet në cilat konsumojmë dhe do doja të dije gjatë kohës gjatë punës, le të flasim 5 vjeçare në mos më pak, keni hasur ju në raste të prekurish të smur praktikisht persona? Kjo është një detyrë kryesisht e shëndetit e strukturave të shëndetit publik, pra veterinerët nuk përplasen me rastet e smurve, megjithatë ne pretendojmë themi që kemi ushqime të sigurta tashmë sepse kafshët që nga cilat ne i marrim këto ushqime janë të mbrojtura. Pra, efekti është dytësor. Kemi mbrojtur shëndetin e kafshëve për të arritur që të mbrojmë shëndetin e njerëzve dhe të garantojmë produktet ushqimore. Produktet në treg praktikisht janë të sigurta në këtë moment, të ambalazhuara ose jo? Besojmë që për smundjen e brucelozës ato janë të sigurta, nuk ka rrezik më tek qumshi, megjithatë normat e sigurisë vetjake të konsumatorit, për shembull nëse blihet një qumësh i cili nuk është i paketuar ose nuk është i sigurt, duhet se s'bën që të zihet, pra të merren masat e higjienës. Për çfarë do lloj rasti duhet jemi të mbrojtur. Nuk është se infeksioni është zhdukur 100%. Ne jemi në luftë sipër, është ulur mjaft, por betejë vazhdon. Sa ka patur fuqi shteti shqiptar për të qenë le të themi në krye të fushatës vaksinimit kundër brucelozës apo siç tham ka qenë projekti i Bashkimit Evropian dhe fjala kryesore i ka takuar këtyre strukturave? Të themi fushatat e vaksinimit janë menaxhuar nga personeli veterinar. Themi suporti teknik ka ardhur nga projekti PAZA, që do të thotë gjithë mbështetja teknike dhe financiare e përbashkët ka ardhur nga, do të thonë kemi një përqasje themi financiare dhe teknike si suport, por menaxhimi real në teren është kryer nga shërbimi veterinar shqiptar. Folëm edhe për një numër të madh personash të përfshirë, një numër të madh në staf. Ka qenë një lehtë koordinimi, le të themi, gjithë faktorëve për të arritur në përfundimin e fushatës dhe të projektit? As pak i lehtë. Domthonë është një ndërmarrje shumë e madhe, është masive. Kemi rreth, siç e thash, 600 veterinerë privat, të cilët koordinoheshin nga rreth 100 veterinerë zyrtar, të cilët mbikëqyrnin çdo ditë ecurinë e fushatës, ferm pas ferme, fshat pas fshati, komun pas komune, duke arritur kështu që të kemi një mbulesë maksimale të territorit. Flasim për një hapësirë gjeografike mbar shqiptare në të gjitha vendet praktikisht? Në të gjitha fshatrat, në të gjitha fermat ku mbashtohen baktitë imta, pra gjithë Republika, territori i Republikës së Shqipërisë. Personat më të rrezikuar kanë përshtypjen se janë fermerët ose personat që kujdesen drejt për drejt për kafshët. Kanë qenë bashkëpunues sigurisht dhe të kënaqur që kjo nismë u mor më në fund? Sigurisht fermerët kanë qenë të kënaqur, megjithatë ne përmes edhe ndihmës së projektit PAZA kemi bërë disa fushata informuese ndërgjegjësuese të fermerëve për rrezikun i cili i kanose nga kjo smundje, gjë që na dha një dorë themi për t'i bërë në krahun ton fermerët për të bashkëpunuar më tej që të na ndihmonin edhe ata përmes pjesës së vaksinimit, duke mos refuzuar themi vaksinën për shkak mos dijes. Sa të vetëdijshëm mendoni ju se ishin këto fermerë dhe janë sot e kësaj dite për rrezikun e brucelozës dhe a kishin ndërmarrë ndoshta fushata individuale vaksinimit? Brucelloza nuk është ndërmarrë ndonjëherë me fushatën individuale nga fermerët, pra gjithmonë është një smundje e të mirës publike themi, pra që ku gjithmonë shteti është ai i cili është kujdes për këtë smundje. Fermerët kanë qenë të ndërgjegjshëm, një pjesë sidomos ata të cilët janë prekur nga smundja, si thoshe kanë pas barr në kurrizin e tyre dhe prandaj edhe e njohin rrezikun e saj. Megjithatë,
në masivin e madh të rreth 80.000 fermerëve që mbashtojnë baktitin tani në Shqipëri, jo të gjithë kanë qenë të informuar dhe ne sot mund të themi që pjesa më e madhe e këtyre fermerëve e din tashmë se ç'është sëmundja e bruxelozës, din edhe se si mund të mbrohet pra duke vaksinuar kafshët e tyre. Pra ka patur bashkëpunim të ndërsjellë dhe ndoshta e kanë pritur prej kohësh. Sigurisht që është bashkëpunim ndërsjellë, është në interesin e fermerëve që të marrin një vaksin, si thosh falas, pasi i ndihmon si ekonomikisht ata për shkak të humbjeve që sëmundja sjell në kafsh, por dhe i mbron në kontekstin e shëndetit familjar të tyre. Mbas kësaj vaksine është e sigurt që kafsha është 100% e pastër nga infeksioni? Sigurisht, mbas një doze vaksin kafsha mbetet e mbrojtur për gjithë jetën e saj. Dhe vaksina ka qenë falas? Vaksina ka qenë falas për gjithë fermerët, është mundësuar nga buxheti i projektit PAZA së bashku me buxhetin e Ministrisë Bujqësisë. Ka qenë një ndër projektet më të shëndetshme, le të themi, të bëra nga ministria dhe shoqata e Bashkimi Evropian, shoqata e mbrojtjes së konsumatorit për të ardhur kështu më shëndetshëm. Mendon se tani duhet të, si të themi, të kemi më shumë besim në ato çka konsumojmë? Sigurisht që duhet kemi besim për ato çka konsumojmë. Ne punojmë çdo ditë që të garantojmë shëndetin e konsumatorit, por gjithashtu të garantojmë produktet ushqimore që konsumojmë dhe mbi të gjitha mbrojmë shëndetin e kafshëve duke u bërë paraprit e smundjeve për shëndetin e njerëzve. Kenta! Fakti që po Klevis? Në fakt unë shoh që edhe shiu sot ka bërë vetën, ju jeni në mes të shiut, kështu që besoj kemi të qartë gjithë projektin PAZA dhe sigurisht që falënderimi shkon për Ministrinë e Bujqësisë, për aktorët e tjerë që kontribuan në këtë projekt. Kështu që falenderojmë ty, zotin Kujtim, që ishte sot me ne. Për kohën edhe për gjithçka, për pasurimin që bëhet këtu. Faleminderit juve, më bëhet qepi që media ndjek këto probleme shëndetësore. Fakt na takojnë të gjithëve. Faleminderit shumë dhe punë të mbar. Klevi Stella ju përshëndesiu dhe gjithë. Faleminderit Genta. Mirupafshim.